Kryeministri Rama deklaron se Shqipëria prep dritë jeshile për negociatat në 28 qershor. Marrëveshja e detit do të jetë më e mirë apo do gënjen për luftëtarët e ISIS. Shefi i diplomacisë Ditmir Bushati takon homologun Kocjas në Rodos dhe diskuton për ecurinë e bisedimeve. Ekipet e teknikëve vijojnë edhe sot me diskutimet. Prezantohen tarifat e reja për rrugën e Kombit, ku kshianët do të paguajnë vetëm 100 lekë për 44 kalime në muaj, lehtësira edhe për frekuentuesit e shpeshtë. Opozita akuzon qeverinë se ka dyfishuar taksën e pronës për biznesin. Në 4 vjet bara fiskale u rëndua duke vështirësuar jetesën e shqiptarëve. Mirdita, zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Kryeministri Edi Rama shpreheti bindur se në 28 qershor Shqipëria do të marrë dritën jeshile për negociatat. Sipas shefit të qeverisë, kundërshtarët politikë janë hedhur në aksion për të penguar integrimin. Rama tha se opozita ka prodhuar broçkulla edhe për marrëveshjen e detit me Greqinë dhe çështjen e strehimit të luftëtarëve të ISIS. Në pritje të vendimit përfundimtar javën e ardhshme për çeljen ose jo të negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, kryeministri Rama mbetet optimist, por ai akuzoi opozitën se lobon kundër interesave të vendit. E të kapin këtu e aty deputet që kanë arsyet e tyre dhe që s'kan lidhje fare me Shqipërinë, e t'i nxisin, e t'i gënjejnë, e t'i torolisin, duke u dhënë argumenta që pse duhet ta bllokojnë Shqipërinë, pse duhet ta pengojnë Shqipërinë, pse duhet të mos e lënë Shqipërinë që ta hedhi këtë hap historik. Do a shikojmë. 20 qershori do vi. Unë kam shumë besim që drita jeshile do ndizet në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër. Në takimin me minoritarët grek në Sarandë, Rama tha se pakti që pritet të arrihet me fqinjet jugor grek për caktimin e kufirit etar do të jetë më i miri, duke përmbushur pritshmëritë të dy vendeve. Marrëveshja për detin është një marrëveshje që do të materializohet vizualisht në hartë. Dhe do kemi mundësinë, do kenë të gjithë mundësinë që me sytë e tyre, jo me sytë e partive, me mendjen e tyre, jo me mendjen e atyre që i përcjellin dhe i amplifikojnë këto lajme të rreme, të gjykojnë midis pamjes së detit në marrëveshjen që ishte dhe pamjes detit në marrëveshjen që do të kemi. Shefi ekzekutivit hodhi poshtë çdo mundësi që në territorin e Shqipërisë të ndërtohet kamp për strihimin e refugjatëve apo luftëtarëve të organizatës terroriste ISIS. Kanë prodhuar këtë broçkullën tjetër kozmike të 600.000 ushtarëve të ISIS-it që do vinë në Shqipëri. S'ka se si t'i shkojnë mendje kujdo qoftë në Europë që të mendojë se Shqipëria mund të bëhet një pik grumbullimi, një mega pik grumbullimi për 600.000 qofshin dhe refugjatë zakonshëm. S'ka se si të shkojnë mend. Ashtu si kundër dhe sigur të çmendet në njëri në Europë edhe ta bëj këtë shaka, ne do buzëqeshim me keqardhje edhe do t'i sugjerojmë psikolog. Në takimin me minoritarët, kreu i qeverisë furi theksin tek mbrojtja e drejtave jo vetëm të pakicës greke në Shqipëri, duke garantuar se po punohet për zgjidhjen e çdo problematike. Gur bëhet kalaja, me këtë shprehje ka shoqëruar ministri i jashtëm Ditmir Bushati foton e takimit me homologun grek Nikos Kocjas në Rodos. Shefat e diplomacive diskutuan për ecurinë e negociatave për kufirin detar, proces që është drejt finalizimit. Duket se finalizimi i marrëveshjes së detit mes Shqipërisë dhe Greqisë është në rrugë të mbarë. Lajmin e mirë e ka dhënë vetë ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati. Ai ka postuar një foto në Instagram vetëm pak minuta përpara fillimit të takimit me homologun Kocjas të enden në Rodos. Gur bëhet kalaja, shkruan Bushati, ndërkohë që ende nuk është bërë ditur se cilat kanë qenë bisedimet konkrete mes dy shefave të diplomacisë. Sipas mediave greke, diskutimet teknike mes Shqipërisë dhe Greqisë për të zgjidhur dallimet mes dy vendeve pritet të përfundojnë gjatë fundjavës, përpara se të hënën e ardhshme në Luksemburg të mbahet takimi i ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian.
Gjithashtu pritet që këtë të premte në Athinë, dy grupet negociatore të ulen për t'i dhënë fund dokumentit të shumë diskutuar. Marrëveshja e re pritet të firmoset nga dy kryeministrat Rama e Tsipras, por ende nuk ka një datë konkrete se kur do të ndodhë. Banorët e Kukësit do të paguajnë vetëm 100 lek për rrugën e kombit e ky çmimi i ulët do të vlejë për 44 kalime në muaj. Tarifat u prezantuan nga ministrat Gjiknuri dhe Ahmetaj, të cilët thanë se lehtësira do të ketë edhe për frekuentuesit e shpeshtë të autostradës. Dy ministrat e qeverisë Damian Gjiknori dhe Arben Ahmetaj kanë prezantuar para banorëve të qarkut Kukës tarifat e reduktuara për rrugën e kombit. Zyrtarisht kalimi banorëve të zonës në segmentin Milot Morin do të kushtoj 100 lek. Kjo tarif do të jetë e vlefshme për 44 kalime në muaj. I njëjti çmim do të vlejë edhe për 11 linja autobusesh të licencuara për të qarkulluar në këtë rrugë. Pagesa do të hyjë në fuqi në 17 shtator, një vendim ky i cili erdhi pas kërkesës së palës kosovare. Qeveria po merr riskun më të madh. Ne po marrim riskun financiar për të zgjidhur një problem social, duke u nisur me qenë se Kuksi është zonë varfër, është deri diku e izoluar. Nuk ka dhe rrugë të qëndësishme alternative, ne jemi koshient për këtë. Edhe duke dëgjuar çik dhe bizneset e pjesën e Kosovës, nga 17 shtatorit filloi të aplikohet tolli, prap tarifa. Ndërsa sa i përket lehtësirave për përdoruesit e shpesht, grupi negociator ka arritur në konkluzionin për një përshkallëzim të zbritjes në varësi të frekuentimit të rrugës. Kjo do të thotë që tarifat për kalimin e kamionëve nuk ndryshojnë nga varianti fillestar. Të gjitha zbritet që pat ju, për qytetarët e Kukësit, për linjat, për përdoruesit e shpesht, shkojnë në 48.5 milion euro. Pagesa dikush mund të thotë është simbolike, dikush mund të thotë për mua shumë, por kjo është situata e buxhetit të shtetit, kjo është situata e rrugës. Qeveria u detyrua të rishikojë tarifat e kalimit në këtë segment pas protestave të dhunshme të qytetarëve të Kukësit. Opozita reagoi për taksën e pronës që sipas saj është dyfishuar për biznese. Deputetja Jorita Tabaku tregoi me shifra pagesat e viteve të fundit, duke akuzuar Ramën se me rritjen e barës fiskale ka vështirësuar jetesën e mira familjeve. Partia Demokratike ka denoncuar taksën e pronës e cila sipas saj dyfishon barën mbi taksapaguesit. Nënkryetaria e Komisionit Ekonomisë Jorita Tabaku ka deklaruar se aktualisht një biznes paguan mesatarisht 230.000 lek më shumë taksa për pronën se sa 4 vite të marrës së bashku. Një biznes në qytetin e Tiranës për vitin 2018 paguan taks pronë të rritur nga qeveria socialiste 510.000 lek, ndërkohë nga viti 2015 e këtej taksa pronës në total kapte vlerën e 282.000 lek. Sipas opozitës, edhe pse Rama fitoi mandatin e parë duke premtuar ulje taksash për 97% të shqiptarëve, në këto vite ai vetëm e ka rritur barrën fiskale. Ka rritur taksën e qarkullimit me 150%, tarifat e arsimit lartë me 30%, ka rritur me 24% çmimin e energjisë elektrike për 75% të familjeve shqiptare, ka rritur tatimin mbi të ardhurat personale, ka çuar në 23% dhe ka rritur tatimin mbi fitimin nga 10 në 15%. Duke kritikuar qeverinë Rama, PD ka theksuar se vizioni i saj për ekonominë bazohet tek ulja e taksave dhe aplikimi i taksës së sheshtë. 42 leje për shfrytëzimin e shtretërve të lumenjve janë krejtësisht në kundërshtim me ligjin. Denoncimin e bëri Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi, i cili bëri apel prokurorisë të hetojë shkeljet. Shfrytëzimi pa kriteri i shtretërve të lumenjve nuk njeh ndalje. Një kontroll i Ministrisë së Bujqësisë ka zbuluar abuzimet që kryejnë 42 subjekte. Rasti më flagrant është vendimi i Këshillit Bashkiak në Mat, që votoi kundër heqjes së lejes së shfrytëzimit për subjektet që kishin shkelur ligjin. Të gjitha lejet e dhëna për shfrytëzimin e lumenjve, ato 42 leje që përmenda unë, janë në kundërshtim të ligjit. Mbas auditimit, e them, janë në kundërshtim të ligjit. Është vendosur edhe në Këshillin Kombëtar të Ujit që t'ju kërkohet këshillave të baseneve të anullojnë këto leje, sepse janë ato që japin lejet. Semani edhe Shkumbini si basene, pra si këshilla basenesh, e kanë zbatuar natyrisht ligjin, kanë anulluar lejet. Ndërkohë, Këshilli i Basenit të Matit dua ta denoncoj publikisht në fakt, nuk mjafton vetëm kaq, natyrisht ky është një apel dhe për gjithë institucionet, ka votuar kundër prishjes së këtyre lejeve që janë në kundërshtim flagrant me ligjin.
Nga Korça, Peleshi I kërkoi prokurorisë të nisë me njëretimet për këto raste të masakrave mjedisore. Do të apeloja për më shumë forcë në zbatimin e ligjit. Ka ardhur koha që zbatimi I ligjit jetë më I fortë, që guximtarët të tillë të mos çmenden dhe të marrin më vendime të tilla totalisht flagrante, natyrisht duhet të paguajnë për këtë shkelje të ligjit. Ministria e Bujqësisë ka çuar për ndike penale 4 drejtues të këshillave të baseneve. Zgjidhja e çështjes pronave është thelbësore për Bashkimin Evropian. Ambasadori Vlautin kërkoi më shumë përpjekje pasi kjo është një drejtë prioritare se I takon integrimit. Për Bashkimin Evropian, problemet e pronave që kanë shoqëruar shoqërinë shqiptare për afro 3 dekada duhet të gjejnë zgjidhje. Në një tryez diskutimi të organizuar nga delegacioni I Bashkimit Evropian në Tiranë, ambasadore Romana Vlautin vuri theksin tek detyrimi për respektimin e të drejtave të njerëzit, sipas saj I panegociueshëm. Është detyrimi ynë si përfaqësues të BE-s të punojmë bashkë me autoritetet shqiptare ndaj detyrimeve për të bërë shtet antar I Unionit. Për Bashkimin Evropian të drejtat e njerëzit nuk negociohen. Kjo për ne është shumë e qartë. Ky është një detyrim I ynë si përfaqësues të BE-s të tregojmë problemet. Kuptoj se ka shumë emocione që lidhen me çështjet e pronave që kanë kaluar në dekada, por që të kemi dialog, duhet të respektojmë njëri tjetrin. Nga ana e saj, ministri e drejtësisë Tilda Gjonaj tha se qeveria ka ndërmarrë nisma ligjore për të dhënë zgjidhje këtij problemi të mprehtë. Reforma në drejtësi dhe reforma e pronës janë lidhur ngushtësisht. Dhe qeveria shqiptare synon që brenda këtij mandati të japi drejtimin e duhur drejt një zgjidhje të qëndrueshme çështjes së pronës. Dhe për sa I përket çështjes së ekzekutimit të vendimeve të Gjykatës Evropiane, si nga ana e kryeministit Rama, ashtu dhe nga ana e qeverisë, kemi vëmendjen maksimale për t'i dhënë zgjidhje sa më shpejt ekzekutimit të tyre. Në takim, përfaqësues të shoqatave të pronarve kanë kërkuar angazhimin e delegacionit të BE-s për të bërë sa më tepër presion ndaj institucioneve shqiptare për gjetjen e zgjidhjeve të problemeve të tyre. Gjykatësja e apelit të Vlorës Brikena Ukpera I pritet të kalojë me sukses procesin e verifikimit të pasurisë dhe figurës morale dhe atë profesionale. Komisioni I pavarur I kualifikimit bëri me dije se gjykatësja nuk ka probleme me pasurinë, pasi nuk ka deklarime të rreme apo fshehje të saj. Ndërkohë edhe raportet për 2 kriteret e tjera, pastërtinë e figurës dhe aftësimin profesional, kanë qenë pozitive. Gjatë seancës, komisioni vettingu tha se janë depozituar 12 denoncime nga qytetarët në adresë të gjykatës Ukperaj, por sipas relatores, komisioni ka arritur në konkluzionin se ato mund të zgjidhen në rrugë gjyqësore. Në fund të seancës, gjyqtari I apelit të Vlorë kërkoi rikonfirmimin në detyrë. 2 autobus përplasën në Kamës duke shkaktuar plagosjen e 6 pasagjerëve, një nga shoferët ishte I dehur, policia ndërhyri për të shuar konfliktin. 6 pasagjerë u plagosën kur 2 autobus u përplasën me njëri tjetrin në Kamës, një nga shoferët ishte I dehur që në mëngjes, ndërsa sipas policisë të 2 ata po nxitonin për të marrë sa më shumë udhëtar. Konsumimi I alkoolit që në orët e para të mëngjesit dhe nxitimi I shoferëve për të marrë sa më shumë pasagjerë në stacionin e radhës u bë shkak I një aksidenti mes 2 autobusëve mëngjesin e kësaj të premteje. Përplasja ndodhi pranë kthesës së Kamzës ku autobusi I linjës Tiranë-Kamës u godit nga I linjës tjetër, uzina autotraktorit Institut. Si pasojë e përplasjes, 6 pasagjerë mbetën të lënduar e u dërguan në spital për ndihmë mjekësore, ndërsa sipas mjekëve ata ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Por edhe pse shkaktuan panik tek udhëtarët me aksidentin, situata agravoi kur njëri prej shpërndarësve të linjës që ndodhej pranë zonës nxori armën pasi autobusi I tij u aksidentua. Fatmirësisht në zonë gjendej policia që e shoqëroi. Krahas kësaj, aksidenti shkaktoi trafik të rënduar, ndërsa 2 shoferët, njëri prej të cilëve I dehur, u arrestua nga policia. Një kamion humbi kontrollin dhe goditi trafik ndarësen duke spostuar një pjesë të saj në krahun tjetër të autostradës. Aksidenti ndodhi në aksin Tiranë-Durrës pranë rreth rrotullimit të Shkozetit, ndërsa traileri po udhëtonte drejt Tiranës. Drejtuesi nuk pësoi asnjë lëndim, ndërsa mjeti pësoi dëmtime të rënda. Fatmirësisht aksidenti nuk u përshkallëzua me përfshirjen e mjeteve të tjera.
Qufo dhe Bubi Qershor, dy personazhet e dashur të fëmijëve në Shumbreza, janë sjellë në Lulishten pranë presidencës përmes një instalacioni. Vepra është inauguruar në prani të shkrimtarit të Gaço Bushaka në 40 vjetorin e krijimit të tyre. Të gjithë fëmijët, por edhe të rriturit që shfrytëzojnë Lulishten përballë presidencës për të kaluar pasditen, nuk do të jenë vetëm. Kësaj hapësire të gjelbër janë shtuar dy personazhe të rinj, jo pak të njohur për publikun. Ata janë Qufo dhe Bubi Qershor, të cilët këtë vit kanë mbushur 40 vjeç. Sot këto personazhe vijnë përmes instalacionit të ideuar dhe konceptuar nga Elian Tanini. Vepra u përurua nga nënkryetari i Bashkisë së Tiranës, Andi Seferi, ideatori Elian Tanini dhe krijuesi i dy personazheve, shkrimtari Gaço Bushaka. Seferi falenderoi Taninin për veprën që i ka dhuruar Tiranës, si dhe autorin e romanit Qufoja dhe Bubi Qershor, Gaço Bushaka, për emocionet që u ka dhuruar fëmijëve me librat dhe humorin e tij. Romani Qufoja dhe Bubi Qershor është shkruar për herë të parë në vitin 1978 dhe ky inaugurim vjen në 40 vjetorin e krijimit të tyre. Të gjithë interesuarit që duan të punojnë për 2 muajt e verës do të kenë mundësi të aplikojnë pranë Ministrisë së Turizmit deri në datën 26 qershor. Agjencia e Zonave të Mbrojtura ka shtyr fatin e aplikimit për çdo të ri që kërkon të punësohet në sektorin e turizmit gjatë muajit korrigusht. Pagesa do të jetë sa një pagë minimale që arrin në 24.000 lekë. Çdo i ri që është mbi 18 vjeç deri në 30 vjeç mund të aplikojnë pranë Ministrisë së Turizmit ose pranë Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në 12 rajone. Ministria parashikon të punësoj 500 të ri në projektin Smile Albania, të cilët do të kenë si synim informimin dhe orientimin e turistëve të huaj që do të vizitojnë këtë verë vendin tonë. Kryeministri Rama deklaron se Shqipëria pret dritë jeshile për negociatat në 28 qershor. Marrëveshja e detit do të jetë më e mira, po do gënjen për luftëtarët e ISIS. Shefi diplomacisë Ditmir Bushati takon homologun Kocias në Rodos dhe diskuton për ecurinë e bisedimeve. Ekipet e teknikëve vijojnë edhe sot me diskutimet. Prezantohen tarifat e reja për rrugën e Kombit, ku ksianët do të paguajnë vetëm 100 lekë për 44 kalime në muaj, lehtësira edhe për frekuentuesit e shpeshtë. Opozita akuzon qeverinë se ka dyfishuar taksën e pronës për biznesin. Në 4 vjet barra fiskale u rëndua duke vështirësuar jetesën e shqiptarëve. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.